Do të kemi një komunikim atje me kolegun Mahir Janguli për të na prezantuar situatën aktuale që ndodh, pasi ka një problematik me infrastrukturën dhe bllokimin e rrugëve si pasoj e rënjes së gurve dhe të derave. Mahir, të përshëndesim, na përshkruaj pak se çfarë ndodh në Dibër. Po, faleminderit. Gjatë natës së mbrëmshme kanë rënë shumë rreshje shiu në qarkun e Dibrës, ku është përfshirë gjithë qarku. Në rrugën nacionale, rrugën e Arbit, Peshkopit Tiran, ka pas rëshqitje dherës dhe si pasoj kanë ardhur edhe blokimet her pas heshme të nga gurët, që kanë rënë edhe inetët që bien rrugë. Problematik ka pas rruga Bulqis Peshkopi në aksin këtë tre qesmat, ku ka pas rëshqitje gurës dhe firma kontraktore ka marrë masa për largimin e materialit inerte. Rrugë e Arbrit, aksi i qafë Murrizës, ka pas rëshqitje të her pas heshme të gurve, edhe gjatë natës mbrëmshme dhe sot mëngjes, ku një mjet fadrom ka qëndruar gjatë gjithë kohës në ataks për pastrimin e gurve. Ndërkohë në disa fshatrat thella, si Keta, ka pas rëshqitje rrugë komplet, bashkia e Klosit ka marrë masa për rregullimin sa më shpejt të aksit, për të lidhë fshatrat me rrugën kryesore. Pra, për momentin nuk kemi blokim të rrugës. Mbytje nuk ka patur, por shirat kanë rënë me intensitet të lartë. Rrugët janë të hapura në qarkun e Dibrës, nuk ka problematik me blokimin e tyre, qarkullimi vijon? Në qarkun e Dibrës nuk ka problematik me blokimin e tyre, qarkullimi vijon? Jo, rruga qarkullimi vijon normalisht, rrugët nuk janë të bllokuar, por ka pas blokime të shkurtra, 10 minutë që 20 minuta, derisa është hap rruga. Si vijon ndërkohë situata me zonat e tjera, përveç se pjesa infrastrukturës dhe rrugëve që siç e mësuam është e kalueshme? Po të gjitha rrugët aktualisht janë të kalueshme, nuk kanë problematika, as përmbytje nuk ka nga shirat e tepër që kanë ra gjatë natës, po. Nuk ka pas problematika. Mirë Mahir, faleminderit shumë për informacionin e përsëri drejt për së drejti në këto momente.